Mirëmbrëmje se era, faleminderit shumë që jeni. Joj, faleminderit. Po ja po pesala ja. Ja po pesoj. Ja, ne kem. Sa më të? Do të vini tek ta aplozën, a? Na më u jesh sot, e bia. Ku do u shpasa Ramadan? Faleminderit shumë që jeni pasata. Faleminderit për ftesën. Kjo orpit gjermanisë, unë falenderoj shumë. Edhe unë i falenderoj për ftesën që ma keni bo. I përshëndes musafir në studio, i përshëndes musafir që jo prezent, dhe gjithë onë bon të lëshikus të emisionit kërë shia shohë. Falenderoj, duha të kiti shumë për të për Ramadan. Masatan, që ka kiti dy fjallë, se jemi minutat e fundit e emisionit, po si surprize kanë shme, tjera rruj të vje, si? Falenderit. O, ambëlsira, të më thonë për fond. Çka ki dy fjalë, domethënë me tregu për Skënderin se tashmë Hoxha Skënder, domethënë ka bu emër dhe është mjaft i kërkuar. Edhe prej shikuesve, edhe prej njerëzve që po gjojnë çerëntaj. Po ata që më përshëndet edhe Enveri Drizin, që është prezant. Po e përshëndes me ata. Është ikone gjithë shqiptarisë. E përshëndes edhe ato. Pra, për emisionin që ne keni në lidhje me xhinët, mas pore do të me thonë, audhu bilahi minashtan rajim, bismillahi rrahmani rrahim, se ata që i përmenin gjinët dhe shejtanët, do të kërkojnë mbrojtje për Allahu xhaneshanehu dhe mbrojtjen prej tyne, në përmjet Allahu xhaneshanehu. Për Hoxhën Skënderin, kisha thonë se ky kohën e fundit mirët me botën gjinore. Bota gjinore është një botë shumë interesante, në Kur'an ekziston edhe shkruan se ekziston bota gjinore, por ata që nuk kanë lexuar për botën gjinore është shumë e çuditshme. A për botën gjinore ka libra mjaftueshme dhe literaturë ku Skënder Hoxha i ka, mi ka treguar shpesh herë, edhe besojun në ato. E çish ka filluar me Hoxha Skënder më morse kreve interesa. Pika e shkurtë, po. Po, baba jon ka qenë fetar i vërtet që duhet, e ka na ka udhëzu edhe neve në fenë islame, po Skënderi ka qenë i veçantë i cili i ka marrë prej babës gjitha ato propozimet që ja ka dhënë, kështu që filloi shkollën Alauddin Prishtinë, shkollën medrese, dhe kështu që e morë titullën si hoqë, në përgjamia tona në Gjermani, për shembull, shpesh në kohën e Bajramit, ja fënoj ke hytben, në gjamia që ka qenë për shramë, ka qenë kira në tek një rast, ofër 500 vetë kanë qenë, ku ka qenë Hoxha prezent atë Skënderi, dhe gjatë kësaj kohë, kohën e fundit, o morë me lezimin e botës gjinore, për shërimin e disa pacientave që kanë nevoj, dhe kemi pas një rast në familje, ku atër nuk ka ditun Skënderi, dhe shumica nuk kanë ditë për këtë botë gjinore, e kemi pas vujtje me të vërtet më loja, po me ndihmen e një hoxhe në Barilev, thëshë në hoxhe Barilevës, në ku në nuk e kumë një uftën, po... Të pasar se ty me sonë të është hoxha sa? Po, një gjovë, të përshëndesë, të përshëndesë, përza më shështë të përshëndesë, isho ma tje shku ma tje me vlohën, edhe isha i personi që ishë smur, e qatë që kanë ndikue, sa që kur hinëm derë, tymës të borët, a ju ko qëtë ndërë. Edhe ata, qatë fuqit ma dhe kanë, sa që 3-4 vetë nuk mund me ndimu atina. Po erë... Hoxha. Hoxha, edhe me një 3-4 vetë, edhe e shtinë në mrena, edhe me ato farë rukjet që i bëjshin dajtina, a ju qëtësue, kështu që mas një 10 ore, 40 minuta, a i fillojnë kom veta me ardhën shpe, e u këthujmë pakur farë problemi. E falenderoj,